Atëherë cila është kjo punë e dytë misterioze? E po, ndërsa trupi ynë pushon, truri në të vërtet fillon turnin e tij të natës. Dhe ky është një proces jashtëzakonisht aktiv dhe thelbësor për shëndetin ton mendor dhe fizik. Le të shohim pak se çfarë ndodh prapas skenave. Ja ku jemi, në fillim të turnit të natës të trurit. Ndërsa trupi ynë relaksohet dhe qetësohet, truri fillon punën e tij më të rëndësishme. Pra, le të hedhim një vështrim pas perbese dhe të shohim se çfarë ndodh në të vërtetë atje brenda. Këtu qëndron edhe paradoksi më i madh. Trupi pushon, por truri është në kulmin e tij. Imagjinoni pak një zyrë që gumëzhin nga puna pas orarit zyrtar, duke kryer të gjitha ato detyra thelbësore që nuk mund të bëheshin gjatë zhurmës dhe kaosit të ditës. Pra, cilat janë saktësisht detyrat në këtë listë? Së pari, truri vepron si një arkivist i zellshëm. Ai merr të gjitha kujtimet dhe ngjarjet e ditës dhe i organizon, i arkivon ato për të ardhmen. Së dyti, vjen ekipi pastrimit. Ai largon të gjitha mbeturinat toksike që grumbullohen në tru ndërsa jemi zgjuar. Një punë e dyfisht, absolutisht jetike. Por kujdes, nuk mjafton thjesht flem. Thellësia e gjumit është thelbësore. Pikërisht gjatë fazave të gjumit të thellë, ky proces pastrimi arrin efikasitetin e tij maksimal. Kështu, truri zgjohet i rifreskuar dhe gati për një ditë të re. Mirë po, çfarë ndodh kur e neglizhojmë këtë punë kaq të rëndësishme? E po, këtu gjërat bëhen serioze. Të kursesht e gjumi nuk është as pak një kursim i vërtet. Është më shumë si një borxh me pasoja të rënda dhe çmimi që paguajmë mund të jetë jashtëzakonisht i lartë. Numri magjik sipas ekspertëve është mes 7 dhe 9 orësh. Kjo është sasia e gjumit që i nevojitet shumicës së të rriturve për të funksionuar në potencialin e tyre maksimal. Por realiteti është që shumë pak prej nesh arrin këtë objektiv. Dhe kur nuk e bëjmë, fillojmë të grumbullojmë atë që quhet borxhi i gjumit. Pasojat në fakt i ndjejmë pothuajse menjëherë, a ju ndodh të keni vështirësi për të kujtuar diçka, apo nuk arrini të përqendroheni, ndjeni më nervoz se zakonisht, këto janë shenjat e para. Me kalimin e kohës, rreziku për ankth dhe depresion rritet ndjeshëm. Pra, ndikimi është thellësisht mendor dhe emocional. Ky krahasim është vërtet i fortë, por e përshkruan në mënyrë perfekte seriozitetin e situatës. Mungesa e gjumit dëmton gjykimin dhe performancën në një mënyrë shumë të ngjashme me alkoolin. Mendojeni pak, askush nuk do t'i jepte makinës i dehur, por shumë njerëz e bëjnë këtë kur janë të përgjumur, pa i kuptuar rrezikun e vërtetë. Dhe këtu pasojat bëhen reale dhe shumë të rrezikshme. Me një gjykim të mjegulluar dhe me reflekse të ngadalësuara, rreziku i aksidenteve rritet në mënyrë dramatike. Nuk është thjesht çështje e të ndjerit të lodhur, është çështje të qenit një rrezik për veten dhe për të tjerët. Por rreziqet nuk janë vetëm afat shkurtra. Mbani mend atë procesin e pastrimit për të cilën folëm. E po, kur ai nuk ndodh siç duhet, proteinat toksike fillojnë të grumbullohen në tru. Studimet e fundit tregojnë një lidhje shqetësuese mes mungesës kronike të gjumit dhe një rreziku më të lartë për sëmundje si demenca. Mirë, mjaft me anën e errët. Le të kalojmë tek lajmi i mirë. Ka hapa konkret dhe praktik që mund t'i ndërmarrim për të përmirësuar gjumin dhe për të mbrojtur trurin ton. Le ta hapim së bashku këtë kuti mjetësh për një gjumë më të mirë. Termi kyç këtu është higjiena e gjumit. Mund t'i ngllojë pak teknik, por ideja është shumë e thjeshtë. Ashtu si higjiena dentare për dhëmbët, higjiena e gjumit është thjesht një grup zakonesh të përditshme që krijojnë kushtet ideale për një pushim të mirë dhe rikuperues gjatë natës. Atëherë, le t'i shohim këto 5 hapa konkret. 1. Shkëputuni nga ekranet të paktën 1 orë para se të flini. 2. Përpiquni të mbani një orar të rregullt, edhe gjatë fundjavave. 3. Kujdes me kafeinën, alkoolin dhe ushqimet e rënda në mbrëmje. 4. Ktheheni dhomën e gjumit në një oazë qetësie, freskie dhe errësire. Dhe 5. Bëni aktivitet fizik rregullisht gjatë ditës, jo shumë afër orës së gjumit. Pra, cili është shpërblimi për gjithë këtë mundim? Çfarë përfitojmë kur më në fund japim gjumit atë përparësi që meriton? Le të zbulojmë përfitimet e jashtëzakonshme të një truri të pushuar mirë. Në fund të fundit, gjithçka përmbledhet këtu. Ekziston një lidhje drejt për drejt dhe shumë e fuqishme mes cilësisë së gjumit ton dhe funksionit të trurit e mirëqenies së përgjithshme. Një gjumë i mirë nuk është luks, por një investim thelbësor në shëndetin ton mendor dhe fizik. Turni natës i trurit ton fillon sonte. Tani që e dim rëndësinë e tij etike, pyetja është: si do të përgatitemi? Cilin hap të vogël do të ndërmarrim sot për të pasur një mendje më të shëndetshme nesër? Sepse përgatitja në fakt fillon pikërisht tani.